Të vazhdojë subvencioni i shtetit ose të rritet çmimi i biletës, pasi në të kundërt autobuzët urban mund të shkojnë deri në ndërprerje të shërbimit. Ky është paralajmërimi që vjen nga Shoqata Kombëtare e Transportit Qytetas. Transporti publik është një ndër sektorët më të prekur nga shtrëngtimi i karburanteve. Qeveria akordoi afërsisht 4 milion euro në paketën e rezistencës sociale për kompensimin e shoqërive të transportit për linjat urbane dhe interurbane në masën 100 lek për litër karburanti për një periudhë 3 mujore, mars, prill, maj 2022, dhe subvencionimi vijoi edhe për muajt gusht, shtator dhe tetor. Në vim, kompanitë kërkojnë që të vazhdojnë mbështetja, pasi nëse nuk ndërmerren masa, zgjidhja që sugjerohet është rritja e çmimit të biletës në 70 deri në 80 lek. Hapat tona ne i kemi konkretizuar duke dërguar kërkesat në institucionet përkatëse. Në rast se këto institucione nuk do të përgjigjen, atëherë dhe operatorët me ato mundësitë financiare që ato kanë për të ofruar këtë shërbim deri duke minimizuar edhe flotën e tyre, do të operojnë. Në të kundër pasaj, ajo do vi dhe ndoshta dhe drejt mbylljes në rast se nuk do ketë asnjë vendim apo një reagim nga institucionet përkatëse. Bisedimet mes operatorëve dhe pushtetit lokal e atij qendror mbeten në nivelin e ofrimit të shërbimit ose jo, ndërsa shërbimi i ofruar dhe qarkullimi i autobusëve vijon të mbetet kaotik. Unë presa për linjën e depës ujit ka 3 kore që nuk është, që nuk vjen. Qytetarët dhe organizatat e shoqërisë civile nga ana tjetër kërkojnë minimalisht informacion për linjat që ofrohen, për emërtimin e stacioneve, për numërtimin e autobusëve, për frekuencën dhe oraret. Konstatojmë që në pjesën më të madhe nuk ka informacion lidhje me cila është linja që ndalon, cila është frekuenca, sa të vonohet autobusi, duke krijuar një kaos. Transporti i publik urban përdoret mesatarisht çdo ditë nga rreth 200.000 persona.